Presidenti bulgar Rosen Plevneliev ka shprehur përkrahje për ambasadorin bulgar në Bashkimin Evropian Dimitar Kançev, pas intervistës së tij në të cilën, siç thuhet, kanë thënë qëndrime kontroverse për kombin, gjuhën dhe historinë maqedonase. Intervistën ambasadori Kançev e ka dhënë në fund të prilit për Agjencinë Gjermane të Lajmeve DPA. Plevneliev është pyetur nëse pajtohet me qëndrimet e Kançevit të panashtruara në intervistë, konkretisht qëndrimit se maqedonasi që janë kombi i ri në territor ku popullata shumice u prononcua si bulgare dhe flet me dialekt bulgar gjatë vizitës në Washington në fillim të muajit. Atëherë përmijën Plevneliev dy herë tha se prej tij një gjë e tillë nuk mund të dëgjohet. Ndërkaq gjë Plevneliev deklaroi sa i përkrah ambasadorin Kançev dhe se deklarata ka qenë vepër e mediave maqedonase. Kam pasur dhjetra biseda me ambasadorin tonë në Bruksel, të cilin jashtëzakonisht e çmoi si ambasador kompetent dhe të mirë. Pozita e tij është harmonizuar me pozitën time, tha mes të tjerash Plevneliev. Sipas presidentit bulgar, në këtë moment asgjë nuk ka ndryshuar në pikpamje të marrëveshjes për fqinjësi të mirë, mos në shkrimin së cilës Bulgaria e përmend si pengesë për pajtimin e saj për hapjet e negociatave të Maqedonisë me BE-n.